That fire, you were Mirsa Ardhin, dëshmitarve të sotëm të platformës bashkëvërisjes, cilët, si në çdo javë, janë të pranishëm për të treguar me zërin e tyre të vërtetën e bashkëpunimit me qeverinë në adresimin e halleve dhe të problemeve të tyre. Ju falenderoj sepse pasi e keni zgjidhur problemin tuaj që ka kërkuar shumë kohë, keni marrë mundimin të vini deri këtu, duke na ndihmuar që të ndihmojmë shumë të tjerë që njësoj si ju presin të marrin përgjigje në zyrat e shtetit, por ngurojnë apo janë mosbesues lidhur me efikasitetin e platformës së bashkëqeverisjes. Ftoj Entelën për të trajtuar rastin e parë. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Një ndër rastet e trajtuara në Ministrinë e Financës dhe Ekonomisë është edhe ankesa e Zotit Petrit Kutrolli nga Bilishti i Korçës. Zoti Petrit Kutrolli kishte kërkuar që prej qershorit të vitit 2018 kopje të dokumentacionit të depozituar prej tij në Qendrën Kombëtare të Biznesit në korrik të vitit 2010. Por të dyja kërkesat e tij drejtuar Qendrës Kombëtare të Biznesit kishin marrë përgjigje negative. Dhe pse? Zoti Kutrolli posedonte vërtetimin e regjistrimit të çështjes në QKB. Së treti, Zoti Kutrolli ju drejtua dhe kjo vlemër të përmendur me një tjetër ankesë zyrtare, me shkres, Ministrit të Financës dhe Ekonomisë. Kjo ankesë u trajtua nga zyra, u hodh në platformën e bashkëqeverisjes dhe mori zgjidhje në datën 14 shtator. Zoti Kutrolli mori kopje të dokumentacionit që kishte kërkuar prekohësh, përkaçi statusin e shoqërisë së tij dhe vendimin e asamblesë së ortakëve. Ftoj Zotin Kutrolli që ta sqaroj dhe ta ndaj me ne historinë e tij. Faleminderit për zgjidhjen e problemit. Së pari falenderoj kryeministrin edhe qeverinë e tij për organizimin e zgjidhjes problemeve të qytetarëve nëpërmjet platformës qeverisë. Unë fillimisht ndoqa rrugën administrative, pasaj u drejtova Ministrisë së Financave, por gjeta dhe pash konkretisht një zgjidhje shumë të shpejtë dhe të drejtë në platformën qeverisë të qeverisë. Dhe për këtë e falenderoj kryeministrin dhe qeverinë që ne si qytetarë na ka krijuar mundësin për të gjetur zgjidhjet e problemeve tona. Rruga administrative që ndoqa unë ishte një rrugë e lodhshme dhe e pazgjitur. Duke gjetur mëshirimin në platformën qeverisë, gjeta zgjidhjet më njëherëshme dhe shumë të shpejtë. Unë kam dhe disa probleme të tjera lidhur me gjykatat, po edhe me Qendrën Kombëtare të Biznesit, edhe me prokurorit për një hidrocentral, jam në përgjyqje, në përgjitha, por tani, në përmjet platformës qeverisë dhe qeverisën, them që gjëra do t'i zgjidh se më përpara, ose edhe në qeverinë e mparshme, mua mu bën shumë padrejtësi, të cilat sot kanë filluar të marrën rrugën e zgjidhjes. Dhe njëherë faleminderit dhe suksese. Shumë faleminderit për dëshminë dhe për fjalët. Pa diskutim që platforma nuk mund zgjidh gjithçka. Kam parasysh rastet kur qytetarët janë në procese të zvarritura gjyqësore, sepse platforma nuk është gjykatë, por për çdo rast dhe për çdo çështje
që lidhet drejt për drejt me detyrimet e zyrave të shtetit, si zyra shërbimi, platforma është sjellje. Pasi në momentin kur qytetari drejtohet platformës, me njëherë angazhon drejt për drejt ministrin apo ministrën përkatëse të fushës së shqetësimit vet. Flamuri do të paraqisë një tjetër rast në vazhdim të rasteve që ne trajtojmë çdo javë dhe lidhen me titullin e pronësisë, konkretisht në këtë rast me Aloizin. Faleminderit, përshëndetje. Me lejoni si edhe rasin e një qytetari nga Tirana, Zotit Besian Shej, i cili kishte aplikuar që në 2005 për të legalizuar një ndërtesë për qëllime e biznesi familjar. Dhe në 2016 a i kishte bërë likuidimin e gjithë fajturave për të marrë lejin e legalizimit. Por për që di, për 2 vjetë rreshtë ajo s'po nuk po jepe nga institucioni Aloizmit. Dhe pse ishe interesuar shumë herë dhe kishe bërë ankesa me shkrim pranë këtij institucioni. Atëherë, Zoti Shej vendosi që ta adresoje ankesën e tij në platformën shqipria.qeduan.le dhe brenda 10 ditë mori përgjigjen që leja ishe emetuar dhe duhet paraqitej për ta tërhequr atë. Për më tepër ftoj Zotin Shej. Unë jam Besian Shehi, kisha që në 2005 që kisha aplikuar për një ndërtesë rreth 54 orë ambient biznesi, në 2016 me VKM me të gjitha doli, bëra pagesën në bankë si që kishin të gjitha në prill të 2016, dhe që nga atëherë tha më thanë brenda 2 muajsh do marrësh të dokumentin Aloizmit, dhe që nga atëherë nuk kishte asnjë lloj përgjigje. Bëra kërkesë me shkrim, do dale, është vetëm për të firmosur, protokolluar, e tillë gjë gjatë tërë kohës. Dhe hera fundit që ishe që edhe në gusht dhe më thanë po prapë që shiko është gati, por nuk do të dali. Pas ankesë, brenda një javë, më zgjidhë. Për këto falenderoj qeverinë, kryeministrin, dhe pse jam edhe vetë pjesë administratës shtetërore dhe mundohemi që t'i shërbejmë sa më shumë popullit. Faleminderit. Ajo që është e rëndësishme të theksohet, është që zgjidhja e një problemi si ky që sa po u prezentua i mbetur pezull për vite me kostot të mëdha, jo vetëm financiare, por edhe morale për qytetarin, pasohet me një hetim administrativ dhe personat përgjegjës për këtë zvaritje marrin ndëshkimin e merituar si pas rastit dhe po sot, apo nga sot, dhe çdo të mërkur, paralelisht me prezantimin e rasteve të zgjidhura, ne përmes Ministres së Drejtësisë që drejton Task Force-on Antikorrupsion të qeverisë, do të bëjmë dije edhe rastet e ndëshkimeve si rezultati i hetimeve administrative kryesisht të çështjeve të platformës bashkëqërisë, por edhe të inspektimeve të tjera të task forces. Ftoj Katerinën për një rast tjetër. Nderuar kryeministër, përshëndetje të gjithëve. Një tjetër rast i cili ka gjetur zgjidhje nëpërmjet platformës së bashkëqeverisjes është ankesa e familjes Balla nga Kamza, e cila adresohej ndaj zyrës Aloiznit Kamës. Zoti Liman Balla, i cili ishte bashk deklarues me djalin e vet, Lulzim Ballën, kanë bërë vetë deklarimin pranë kësaj zyre në vitin 2005. Nga viti 2005 deri në shtator të vitit 2018 nuk mund të ndot të emetohej dhe të pajiseshin me lejen e legalizimit. Në fakt, ankesa ju adresua platformës prej djalit të zotris, zotit Lulzim, dhe u bë mundur që të emetoj leja e legalizimit dhe për më tepër të nxjerrej dosja e cila ishte arshivuar prej vitesh në arkiv. Sot me ne është vetë zoti Lulzim, i cili ka ardhur të ndaj këtë eksperiencë shumë vjeçare bashkë me ne.
Përshëndetje zoti kryeministër, përshëndetje gjithëve. Quhem Lul Zimballa, jam banues në Kamps. Për hir të vërtetës jam drejtuar platformës bashkëqeverisjes me dy ankesa. E para kishte të bënte me OSHE-n për një problem të vjetër të mbartur që nga koha e privatizimit të Çezit, dhe e dyta problemi i aluizmit që nga viti 2005 që kam aplikuar nuk po merrnim lejen e legalizimit, megjithëse shumë komshit mit që kishin aplikuar pas meje u pajisën me ta. Fal aplikimit në platformën bashkëqeverisjes, unë mora zgjidhje për të dyja problemet. Jam mirënjohës platformën bashkëqeverisjes, të gjithë atyre koordinatorëve të cilët në mënyrë të përkushtuar, pa u lodhur, punuan dhe na zgjidhën hallet e problemet tona. Faleminderit zyrës bashkëqeverisjes, faleminderit zotë kryeministër. Shumë faleminderit edhe për mundimin, për të ardhur deri këtu dhe për ta dëshmuar eksperiencën tuaj. Ndërkohë që ftoi Florianin për dy raste të tjera, përsëri të lidhura me legalizimet, dhe dua të nënvizoj që pavarësisht faktit kokëfort se është bërë një punë kolosale me legalizimet, ndërveprimi me qytetarët dhe adresimi i vonesave në platform na ndihmon jashtëzakonisht shumë edhe për të përmirësuar më tutje mekanizmin e funksionimit të aluiznit, ndërkohë që përgatitemi për fillimin e një procesi shumë të rëndësishëm të reformës këtyre agjencive, një ristrukturimi thellë që do të sjellë njësimin e agjencive për të shmangur përfundimisht ecejaket e qytetarëve mes aluiznit, hipotekës dhe anasjelltas, dhe për të pasur vetëm një pikë referimi nga ku do të vijë drejt për drejt përgjigja. Kështu do të lehtësohet edhe puna e madhe që bëjnë koordinatorët. Florian, të lutem. Faleminderit zoti kryeministër, përshëndetje të gjithëve. Rasti që do i paraqes i përket qytetarit Shkëlqim Dauti, zoti Shkëlqim kishte aplikuar pranë aluizit për legalizimin e banesës së tij që në 2006, edhe pse socialistët e aluizit kishin ardhur disa herë të bënin matje, përgjigjja që merr, që ai merrte ishte që dosjet ishte në proces vlerësimi. Ai u drejtua platformës dhe në 7 shtator mori u njoftua përmes platformës që është pajisur me lejen e legalizimit. Ftojnë zoti Dauti të flasë për eksperiencën e tij. Po, është vërtet që në 2006 aplikova për dokumentet e aluizmit dhe që nga e ko, deri tani nuk mora asë një përgjigje. Në gjithë kohë që shkoja, më thorin që dosja ju është në proces dhe asë njërë së mora përgjigje. Sa po jo drejtova platformës, me një herë më da fitja. Shumë faleminderit për... Rastit tjetër i përket po një procesi legalizimi, i përket të qytetarës Valbona Doçi, nga Shkodra. Ajo kishte aplikuar për disa nga pronat e saj, i drejtua platformës. Gjatë kohës që i drejtua platformës, ajo kishte aplikuar që në 2006, dhe nuk kishte marrë edhe ajo asnjëherë përgjigje dhe zvaritje të panumërta. Brenda 6 ditë pune, ajo është pajisur me leje legalizimin. Ftoj zonjën Valbona të flasë për eksperiencën e saj. Përshëndetje gjithëve, shumë faleminderit për mundësinë që po më jepni sot, shumë të ndaj me ju një sukses, pasi të tillë dua ta quaj, zgjidhjen e çështjes së pasurive të paluajtshme për familjen time. Prej 13 vitesh, familja ime është drejtuar institucioneve përkatëse për të marrë një përgjigje për zgjidhjen e çështjeve të pronësisë, por nuk kemi marrë asnjë përgjigje të qartë. Përgjigjet kanë qenë vetëm nuk punon sistemi, apo fajin e ka institucioni tjetër. Kështu që u detyruam që t'i shkruanim portalit, në fakt përqëmërit ishin shumë të ulta, nuk më ndonim që do kemi një përgjigje,
por realisht brenda 6 ditëve ne kemi marrë në dorë legalizimin e njërës prej pronave të familjes time. Ndërkohë janë 3 të tjera në proces që si rezultati i angazhimit të stafit të kryeministrisë do zgjidhen shumë shpejt. Kështu që shumë faleminderit gjithë stafit, veçanërisht Katerinës për dashamirësinë e saj në komunikim. Faleminderit. Shumë faleminderit juve për mundimin për të ardhur nga Shkodra këtu për dëshmuar. E di shumë mirë që me Luizën e Shkodrës kemi pasur probleme në të shkuarën dhe për këtë arsye i bëj një apel veçantë të gjithë qytetarëve të Shkodrës që për çdo rast kur nuk ju jepet ajo që ju takon më një herë, ti drejtohen platformës. Kështu zgjidhin problemin e tyre dhe na ndihmojnë ne që ta forcojmë dhe ta shërojmë përfundimisht Aluizën Shkodrës nga smundjet e rënda të të kalurës. E dim të gjithë që është bërë një punë e jashtëzakonshme dhe ka një transformim rrinjësor të gjithë sistemit furnizimit me energji elektrike, por dim po ashtu që nuk kanë mbaruar të gjitha problemet, dhe edhe pse bifaturimi për shkak të afërfeve i përket të shkuarës, prap ka raste që konstatohet. Platforma ndihmon edhe në këtë drejtim. Dhe për një rast të tillë, dua të ftoj Dorinën që të bëj prezantimin. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Një nga rastet e shumta që ne si koordinator të zyrës së bashkëqeverisjes pranë Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë kemi trajtuar ka qenë rasti i qytetarit Selam Haskaj nga Tirana, i cili u drejtua platformës për një shqetësim të tij në lidhje me mbifaturimin e shtëpisë së tij të pushimit në Golem, e cila prej 3 vitesh nuk banohej. Por sa u paraqit ky shqetësim, koordinatorët e çuan atë për trajtim pranë institucioneve përkatëse. Tani rezultoi që ishte i drejtë shqetësimi i qytetarit, problemi është i zgjidhur dhe për më shumë ftoj qytetarin që të ndaj eksperiencën e tij me ne. Përshëndetje gjithë, unë jam Selam Haskaj, banoj në Tiranë, problemin tim e tha Dorina, dhe unë nuk ka nevoj që të them për historinë shumë, po duhet bëj një dy konstatime. Gje e parë që më ranë sy, kur erdha këtu në kryeministri, mikpritja shumë e mire personelit dhe kjo mua më erdhi mirë, se ne si qytetarë, unë jam pensionist, ne si qytetarë ndihemi të barabartë, dhe më thanë që kryeministri këtu pret personalitete shumë të rëndësishme, na pret edhe neve dhe kjo është gjë shumë e mirë për ne. Zoti kryeministër, komplimenta për personelin që keni këtu. E dyta gjë që desha të thosha është historia e bifaturimeve është e tmerrshme këtu tek unë kam pas një bifaturim rreth 800 mijë lekë. E tha Dorina, ishin 2 muaj njëri pas tjetrit, edhe kur kam shkuar për në Kavaj për të bërë ankesën e dytë, në autobus kam bërë, do më thënë, kisha një student aty dhe i thash, të lutem kam një problem këshu, a mund të mdimosh i thash të bëj këtë ankesën time për në platformë në bashkëveri, po, tha, mdimoja ideali, edhe e bëra, në autobus e kam bërë aty. Edhe problemi që duhet them është ky, kontaktet që kam pas me Dorinën, se kjo ka shumë rëndësi, kontaktet që kam pas me Dorinën kanë qënë dita e 8 që unë bëra ankesën, më ka quar një e-mail, më dhjipte metodologjinë se si do zgjidhesh problemi, në të njëtën ko unë kam pas disa kontakte me Dorinën, se me thënë drejten, jo u stresova, po u skandalizova, kur 800 mijë lekë një pensionist është e të mërshme që ti paguaj, edhe Dorina mua më ka bajt jashtëzakonisht afër në përmjet telefonit, më ka ndihmuar, më ka qetësuar, më ka dhënë kurajo, se kur më erdhi fatura e dytë, u trondita, me thënë drejtën. Kështu që unë shumë të them që si Dorina të ketë shumë koordinator dhe jam, besoj jam
që dhe të tjerët kështu si Dorina do t'jenë, edhe shpresoj që të ketë shumë Dorina në zyrat e shtetit tonë. Faleminderit. Shumë faleminderit edhe ndjes për gjithë shqetësimin që ju është krijuar, ndërkohë që duhet ta përsëris atë që ju dëshmuat, që ndërkohë që keni paguar bilet për të shkuar me autobus dy herë në zyrën e Kavajës, zgjidhjen e keni marrë në autobus. Pra, platforma është e aksesueshme në çdo vend dhe nuk ka nevojë për të marrë mundimin për të shkuar prapë nëpër zyra. Mjafton që zyra të mos përgjigjet një herë dhe 3 minuta duhen për të drejtuar platformës për të angazhuar Dorinën apo të tjerat dhe tjerët që janë, ju siguroj, njësoj si Dorina në përkushtim dhe në efikasitet, dhe jo vetëm për të marrë zgjidhjen, po dhe për të na mundësuar që të adresojmë problemet të brendshme të institucionit dhe njëkohësisht të marrim masa në rast se problemet që janë shkaktuar personave që ankohen janë të lidhura me subjektivitetin, me parazitizmin, me tentativën për korrupsion. Dhe rasti i fundit lidhet me fushatën e llogaridhënies, për cilën shumë kush nga këta profesorët që e ndjekin politikën në kafene dhe bëjnë analiza të thella lidhur me zhvillimet politike ishte një show. E vërteta është që fusha e llogaridhënies vazhdon të jetë një burim për të vijuar adresimin e problemeve që kanë dalë nga asaj fushatë. Dhe specifikisht, sot është një rast që lidhet me takimin e Timarës, për cilin ftoi ju Elën që të bëj prezantimin. Përshëndetje, gjatë turit të llogaridhënies në Himar, Zoti Andon Prifti shprehu shqetësimin e tij në lidhje me punësimin e nuses së tij, për arsye se nuk kishte arritur ta zgjidhte gjatë gjithë këtyre viteve. Menjëherë u morën kontaktet me Zotin Prifti dhe Shërbimi Kombëtar i Punësimit në Ministrinë e Financave dhe Ekonomisë arriti të sistemoi situatën e zonjës Prifti në qytetin e Vlorës në kopshin privat jo publik Binjakët. Por më shumë mund të ftojmë zonjën Prifti sot. Përshëndetje, kam ardhur nga Vlora Inkas për të falenderuar Kryeministrin për zgjidhjen e problemit tim. Pas takimit të Kryeministrit me vjerin tim Andon Prifti, jam marrë në kontakt ditën e hënë direkt me zonjën Juela për të shkuar te zyra e punës. Jam pritur shumë mirë nga zonja Mariana, së bashku me specialistën e punësimit atje, dhe më kanë mbajtur në kontakt derisa u ngjita një punë në kopshtin Binjakët, jo publik, ku drejtohet nga drejtoresha Andoni, Margarita Andoni, e cila më ka pritur shumë mirë, ndihem shumë mirë dhe jam shumë e kënaqur për këtë zgjidhje që pas shumë vitesh peripeci, duke shkuar në çdo derë, duke pritur fjalët e mira, nuk kam gjetur një përgjigje të mirë. Falenderoj vjerin tim që e bëri publike takimin me kryeministrin dhe zgjidhjen që më dha ju. Faleminderit shumë. Mbase duhet të ndizi një qiri për Shën Andonin, se vjeri Andon Prifti, drejtoresha Margarita Andoni, si duket është shenjti që ju ka ndjekur. Ndërkohë që më vjen shumë mirë që është gjetur një zgjidhje dhe dua ta them, pavarësisht se kjo ngjall shumë reagime cinike dhe ngjall shumë shprehi negativiteti për arsye nga më të ndryshmet, që nga janari në gusht
zyrat e shërbimit kombëtar të punësimit kanë punësuar 20.763 persona. 20.763 persona janë emra dhe mbiemra të regjistruar në regjistrin e sigurimit shoqëror, jo statistika. Dhe më vjen po ashtu shumë mirë që edhe platforma ndihmon për këtë, ndërkohë që rastet në platformë vazhdojnë shtohen dhe vazhdojnë zgjidhjet e përditshme të problemeve dhe të halleve të qytetarëve. Kështu që duke mbyllur takimin për sot me falënderimin përsëri për gjithë të ftuarit, natyrisht edhe me falënderimin për gjithë koordinatorët për punën që kanë bërë dhe për kontributin që japin për imazhin e kësaj pune të madhe dhe të përbashkët, ftoj edhe i herë që të gjithë qytetarët që të mos ngurojnë. Shqipëria që duan pikë alë është rruga për të zgjidhur problemin në kohë reale dhe për të kontribuar drejt për drejt në përmirësimin e shërbimeve të shtetit për qytetarët. Shumë faleminderit gjithë.